Shikues të Klan Plus ju përshëndes, këto janë lajmet e orës 16. Ju njoh fillimisht me titujt kryesor. Turqia është përpjekur të pengojë marrëveshjen shqiptaro-greke për deti në vitin 2009. Ish shefi i flotës detare turke flet për një informacion sekret që është dërguar Tiranës, ku theksoi se Greqia po e mashtronte Shqipërinë. Ai bën thirrje Tiranës që të reagojë për paktin mes Greqisë dhe Italisë. 7 vjet pasi ju dhurua trualli, qeveria ende nuk miraton lejen për ndërtimin e kampusit universitar musliman Beder. Departamenti i Shtetit e referon këtë si cënim të lirisë fetare, ndërsa ish kreu i komunitetit musliman Bruçaj thotë se nëse shkaku do të jetë gylenizmi, ky do të ishte një turp i madh. Kryeministri Rama dhe presidenti serb Vučić nuk heqin dorë nga ideja e marrëveshjes rajonale për lëvizjen e lirë të njerëzve, mallrave dhe kapitaleve. Ata janë në një mendje për rëndësinë e këtij pakti, por çështje për të cilën nuk bien dakord është edhe emërimi i paktit si mini Schengen. 57 rastet e reja të prekurish nga koronavirusi shënojnë sot një tjetër rekord. Drejtuesit e shëndetësisë bëjnë sërish apel që personat e prekur të vetë izolohen në shtëpi, ndërsa rekomandojnë bizneset që kudo ku është e mundur, punët të kryen edhe nga shtëpia. Duhet të zjente nga turistët në këtë kohë, po për Durrësin nuk është problem vetëm koronavirusi dhe mungesa e pushuesve. Qyteti më i madh turistik në vend është në pritje të fadromave për të prishur ndërtesat e shkatëruara nga tërmeti, si dhe për të rindërtuar shtëpitë e dëmtuara. Do të njohim tani më gjerësisht me zhvillimet e deritanishme. Kështu Turqia është përpjekur zyrtarisht që të pengojë një marrëveshje mes Shqipërisë dhe Greqisë për kufirin detar në vitin 2009. Ish shefi i flotës detare turke flet për një informacion sekret që është dërguar qeverisë së Tiranës, ku theksoi se Greqia po e mashtronte Shqipërinë. Ushtaraku i lartë i bëri thirrje kryeministrit Rama që të reagojë edhe për marrëveshjen me Italinë, që sipas tij e dëmton Shqipërinë. Në vitin 2009, Recep Tayyip Erdogan, ato kohë kryeministri i Turqisë, ka paralajmëruar qeverinë shqiptare me anë të një raporti konfidencial se pala greke po e mashtronte në negociatat për ndarjen e kufirit detar, duke përdorur kufirin ansor dhe ishujt në favor të Greqisë, duke imponuar parimin e vijës së mesme të barazlarguar nga brigjet. Sipas Turqisë, ashtu si edhe në detin e Egje dhe në ndarjen e kufirit detar në detin jon ishujt dhe shkëmbit kanë vlerë zero në përcaktimin e zonave ekskluzive ekonomike detare dhe nuk trajtohen njësoj të rëndësishëm siç u konsideruar në vitin 2009 me tokën kontinentale shqiptare, duke dhunuar parimin e barazisë, ndërsa zona detare shqiptare u zvoglua me 127 km2. Vetëm dje pas 11 vitesh, ish shefi i flotës detare turke, admirali Yaci, ka folur publikisht duke hedhur drejt mbi historinë e ndërhyrjes turke tek shqiptarët. Ne përgatitëm një raport konfidencial shumë muaj para nënshkrimit të asaj marrëveshjeje dhe ju dërguam shqiptarëve, duke i lajmëruar se grekët po i mashtronin, duke ju imponuar parimin e vijës së mesme të barës larguar nga brigjet. Kjo metodë nuk ishte gjë tjetër veçse një hedhje hisysh palës shqiptare nga ana e grekëve, duke i çuar ata gati në verbëri të palejueshme në vitin 2009. Kjo metodë, pra parimi i barazlargësisë, nuk mund t'i përshtatej kushteve dhe rrethanave gjeografike që kanë të dy brigjet e vendeve, ndaj i solli humbje të mëdha Shqipërisë. Në njërin krah, atje ka shkëmbij detar dhe ishuj detar të pabanuar dhe të banuar, ndërkohë që në anën tjetër shtrihet vija e plot e bregut të Shqipërisë. Pra, atje ka situatë të pabarabartë nisur nga rrethanat gjeografike. Shqiptarët duhet të niseshin asokoj edhe nga një parim tjetër, që është ai i zgjedhjes së barabartë, të cilin duhet ta kemë parasysh edhe tani. Më tej admirali turk trajton temën e shumë debatuar mbi statusin e disa ishujve të vegjël shkëmbor që dalin në sipërfaqe gjatë zbaticave dhe që janë trajtuar si ishuj në marrëveshjen e vitit 2009 për përcaktimin e kufirit detar në detin jon mes Shqipërisë dhe Greqisë. Me marrëveshjen e vitit 2009, padrejtisht ishujve grek ju dha efekti plot në procesin e delimitimit, duke trajtuar njësoj si territorin detar dhe atë toksor shqiptar. Pozicioni ishujve në raport me zonën detare duhet të trajtojë veçmas për secilin ishull, përderisa ata nuk krijojnë arkipelag.
Një tjetër lëshim serioz është dhënia e efektit të plot në ndarjen e kufirit detar të shkëmbimeve, të cilët shfaqen dhe zhduken sipas baticës dhe zbaticës, si indikator të rëndësishëm në përcaktimin e vijës bazë të Greqisë për të delimituar zonat detare përmes metodës së vijës së mesit. Sipas të drejtës ndërkombëtare, një shkëmb aty i quajtur barketa nuk duhet të kishte ndikim të plot për shkak se nuk është ishull. Admirali turk i njohur si hartuesi i doktrinës së Adheut të kaltër, ka ftuar qeverinë Rama të shprehë kundër marrëveshjes për kufirin detare nënshkruar nga Italia dhe Greqia, sepse nëse Shqipëria bën një marrëveshje me Italinë, disa zona detare që tashmë ka marrë Greqia në vijën jug-perëndim verilindje do të ishin të tyre. Sipas turqëve në zonën ku ndahen kufit mes Greqisë, Italisë dhe Shqipërisë në detin jon, ndodhet një zonë me rezerva që vlerësohet rreth 22 miliard fuqi nafte. Admirali turk thot se argumentat që u paraqiten Tiranës shërbyen edhe si argumenta të përdorur nga gjykata kushtetuese e Shqipërisë, e cila e rrëzoi marrëveshjen e vitit 2009. Çështja e pronave për komunitetet fetare vlerësohet si një nga shkeljet e lirive fetare në Shqipëri në raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit. Mes tyre edhe mosdhënia e lejes së ndërtimit nga qeveria për kompleksin universitar musliman Beder në një truall dhuruar nga qeveria që në vitin 2013. Ish kreu i komunitetit musliman Skënder Bruçaj deklaron në një intervistë për Klan Plus se nëse shkaqet do të ishin përplasjet me Ankaran për çështjen e gylenistëve, ky do të ishte një turp i madh për Tiranën. Departamenti Amerikan i Shtetit mesin e kësaj jave publikoi raportin vjetor mbi gjendjen e lirisë së besimit në 200 shtete, kur përfshihet edhe Shqipëria. Mes arritjeve dhe lirisë së besimit në vendin tonë si shqetësim shikohet moskthimi i pronave komuniteteve fetare në vend. Si problem në raport ngrihet edhe çështja e mosdhënies së lejes nga ana e qeverisë për komunitetin musliman që të ndërtojë kampusin universitar Beder. Edhe pse shteti ka dhënë KMSH-s në 2013 një tokë me sipërfaqe 9600 metra katror në Sauk për të ndërtuar kampusin. Për ish kreun e komunitetit musliman të Shqipërisë, Skënder Bruçaj, aktualisht presidenti i Universitetit Beder, është e pamundur të kuptohet pse shteti nuk u jep lejen për të ndërtuar kampusin. Gjatë një interviste për Klan Plus, ai sqaron se ky universitet ka një vlerë shumë të madhe pasi arsimon drejtuesit e rinj të xhamive, imamët e ardhshëm, në mënyrë që të mos arsimohen jashtë dhe të mos jenë pre rrymave ekstreme. Edhe pse ne kemi plotësuar dosjen në Këshillin Kombëtar të Territorit që nga viti 2018, fatkeqësisht akoma nuk është hedhur një hap pozitiv që ne të marrim lejen e ndërtimit dhe të fillojmë të ndërtojmë atë godinë modeste në mënyrë që të shërbejmë më mirë studentëve dhe të afrojmë një arsim më cilësor, edhe komuniteti musliman të jetë më prezent edhe në ndërveprimin që ka me besimtarët. Komuniteti musliman ka bashkëpunuar për vitesh me fondacionet e ndryshme se nuk ka qenë i aftë në aspektin ekonomik që ti menaxhoj vetë institucionet e veta. I pyetur nëse për këtë vonesë mund të jetë shkak përplasja mes qeverisë turke dhe fondacionit Gülen, Bruçaj ka dhënë këtë përgjigje. Mendoj që Shqipëria është një vend i pavarur, është sovran, leadershipi politik ka drejtën e vet sipas logjikës që ka ose që të hedh një hap ose dytën, kjo që për të arsye që mos mërzitet dikush tjetër ose për arsye që mos krijojë probleme me një shtet tjetër, kjo më duket kjo më vret më tepër psikologjikisht edhe si shqiptar edhe si qytetar i këtij vendi. Shpresoj që mos jetë kjo, domethënë. Kohën që keni qenë në krye të KMSH-s jeni atakuar si një ndër drejtuesit e lëvizjes güleniste në Shqipëri. Kjo lufta që është në Turqi për sa i përket gülenizmit dhe qeverisë turke është më tepër si luftë me një armik imagjinar që ti e krijon vetë për të rritur pushtetin tënd në vendin tënd, i takon një shteti tjetër. Prurja e atyre problemeve tek ne, tek shqiptarët që kemi në qerr me halle dhe etiketimi e disa gjëra abstrakte që në shoqërinë e gjerë nuk kuptohen dot, domethënë, nuk është detyra ime që të shpusje lidhet me një fondacion X gjatë detyrës time. Nëse do kishte diçka që nuk shkonte tek e fondacion, shteti janë mekanizme të tjera që vëhen në lëvizje. Edhe në këtë aspekt ndoshta studimet e mia në Turqi kanë bëjnë me etiketimin që unë e njoh shumë mirë gjuhën turke, kam jetuar një kohë gjatë atje dhe se kam marrë vesh me thënë drejtën etiketimin pse më quajnë, domethënë, por nuk është vetëm kjo, më tepër është edhe pozicionimi im për të bërë komunitetin musliman të Shqipërisë një institucion të pambarur nga ndikimet e huaja. Një shembull, xhaminë e Namazjas mund ta bëjë komuniteti musliman i Turqisë, por nuk mund të emëroj një imam me një identitet turk ose një imam të huaj. Ishin të organizuar ndoshta. Kryeministri Edi Rama dhe presidenti serb Aleksandar Vučić nuk heqin dorë nga ideja e marrëveshjes rajonale për lëvizjen e lirë të njerëzve dhe mallrave.
Ata janë në një mendje për rëndësinë e këtij pakti, por e vetmja çështje për të cilën dy miqt politik nuk bien dakord është emërimi i paktit si mini Schengen ballkanik. Edi Rama, Aleksandar Vučić dhe Zoran Zaev kanë vendosur ta ringjallin iniciativën e tyre rajonale të bashkëpunimit e quajtur mini Schengeni ballkanik. Në një videokonferencë me forumin e Delfit në Greqi, Vučić zbuloi faktin se miku i tij Edi Rama e urren termin mini Schengen. Ne kemi marrë një nisë në bashkëpunimi që unë e quaj mini Schengeni ballkanik, por miku im Edi që është më racional dhe pragmatik, është i zemëruar me këtë term, sepse është përcaktim serb. Esenca mini Schengenit është që të sigurohet lëvizja e lirë e njerëzve, kapitalit e mallrave në rajonin ton, bëjë mbështet të njëjtat vlera për projektet të ndërlidhjes digjitale dhe infrastrukturën mes nesh. This common effort. Presidenti serb e nënvizoi shumë mirë përpjekjen tonë të përbashkët, që ai preferon ta quajë mini Schengen, term të cilin unë e urrej. Ky është një nga këndvështrimet e ndryshme mes nesh, edhe pse njësoj besojmë në lëvizjen e lirë të qytetarëve, kapitalit dhe mallrave. Nuk është një shëtitje, por një betejë kundër stereotipeve të shoqërisë sonë dhe administratës publike. Ish kryeministri i Maqedonas Zoran Zaev tha se pret shumë nga agenda e mini Schengenit, pasi stabiliteti në rajon sipas tij do të forcojë gjithashtu stabilitetin në vendin e tij. Komisioneri për çështjet e zgjerimit Varlehi paremroi se në ditën e vijim do të prezantojë kuadrin e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, ndërsa në vjesht do të publikojë paketën e rimëkëmbjes ekonomike që përfshin fonde të reja për zhvillimin e gjelbër, digitalizimin dhe ndërlidhjen në Ballkanin Perëndimor. Shqiptarët në luginën e Preshevës kanë vendosur që të bashkojnë votat si për zgjedhjet komunale, ashtu edhe për zgjedhjet në parlamentin serb. Votat e shqiptarëve dhe serbëve është thuajse e barabartë për shkak të emigracionit masiv të shqiptarëve, ndaj dhe ndarja e saj do të çonte automatikisht në një deputet serb në Beograd. Shqiptarët këtu kanë arritur të mbështesin kandidatët e tyre për kuvendin e Bujanocit, por më e rëndësishmja për atë shtetëror në Beograd. Shajb Kamberi, bartësi listës Lugina e Bashkuar, thotë se ideja e këtyre zgjedhjeve është të kërkohet përgjegjësi. Qëllimi jonë është që zëri jonë të ndëgjohet te faktori ndërkombëtar dhe qëllimi jonë është që t'ja marrim alibin Serbisë, e cila me vite mundohet të justifikojë mos reagimin për drejtat e tona me faktin se shqiptarët po bojkotojnë dhe shqiptarët nuk janë pjesëmarrës. Bashkimi i shqiptarëve në një listë ka për qëllim të tregojë një forcë më të madhe, por duan zgjidhje bashkë me çështjen e Kosovës. Ne nuk pranojmë zgjidhje e cila parcializon luginën e Preshevës dhe ndan atë në pjesë e cila do të takojë Kosovës dhe në pjesë e cila do të mbetet këtu, sepse është zgjidhje e cila çon në katastrofa humanitare. Shqiptarët e luginës së Preshevës janë futur garës për të kërkuar numrin më të madh të votave në 2 dekadat e fundit për parlamentin e Serbisë. Hidroseferit, Bujanot. Do të flasim tani për situatën më të fundit nga koronavirusi në vendin tonë. Kështu 57 raste të reja të prekurish nga Covid-19 kanë shënuar sot një tjetër rekord. Drejtuesit e shëndetësisë kanë bërë apel që personat e infektuar të vetizolohen në shtëpi, ndërsa rekomandojnë bizneset që kudo ku është e mundur të punohet edhe nga shtëpia. Shënohet një tjetër rekord negativ i infektimit nga koronavirusi në Shqipëri. Në 24 orët e fundit kanë rezultuar 57 raste të reja me Covid-19. Ky shtim i rasteve të prekurve përkon edhe me numrin më të lartë të testimit. Kruja është rikthyer në vatrën e re të infeksionit, pasi ka rastet më të shumta të ditës së sotme. Situata problematike është edhe në Vlorë e në Shkodër. Kruja ka numrin më të lartë të rasteve ditore, me 16 të prekur, që lidhen me aktivitete biznesi dhe kontakte të tyre. E ndjekur nga Tirana me 14 raste, 9 në Vlorë, 8 në Shkodër, 6 në Lushnjë, 2 në Puk, 1 në Durrës dhe 1 në Fier. Edhe dita e mëparshme kishte një numër të lartë të infektuarish, pasi ishin 48 raste. Por të shtruarit në spital janë ulur, pasi sot janë 5 pacient më pak. Në spitalin efektiv por marrin shërbim 47 pacient. 7 prej tyre janë në terapi intensive dhe 1 është intubuar. Në vendin tonë janë aktualisht 441 persona aktiv me Covid-19,
kryesisht në Tiranë, në Shkodër dhe në Krujë. Nisur nga fakti se po zbulohen raste pozitive në disa ndërmarrje, subjekte tregtare apo institucione të ndryshme publike dhe private, Ministria e Shëndetësisë u rekomandon bizneseve dhe institucioneve, kudo ku është e mundur puna të bëhet nga shtëpia për të frenuar përhapjen e COVID-19. Çdo rast i identifikuar, qoftë edhe pa shenja klinike, duhet të izolohet, se dhe thyrja e karantinës është e dënueshme, pasi rrezikon shëndetin e qytetarëve. Një kujtesë për subjektet tregtare të shërbimit. Maskat apo barierat mbrojtëse janë të detyrueshme dhe çdo shkelje do dënohet sipas ligjit në fuqi. Ministria u bën apel qytetarëve që të respektojnë disa rregulla të thjeshta, si distancimi fizik, larja e duarve, përdorimi i maskave në ambientet e mbyllura. Por pavarësisht se këtë javë ka pasur rekord infektimesh, qytetarëve duket se u ka ikur frika nga COVID-19. Këto janë pamjet që ofrohen këtë të diel në kryeqytet, qytetarët shijojnë natyrën dhe shëtitjet, por edhe biseda me miq në bare dhe restorante pa respektuar asnjë masë dhe asnjë distancim fizik mes tyre. Edhe pronarët e lokaleve nuk e respektojnë largësinë mes tavolinave. Siç duket qartazi, në këto lokale nuk ka asnjë tavolinë të lirë, janë pikërisht këto pamjet. Po ashtu qytetarët, pavarësisht infektimeve në rritje, maskat i përdorin shumë rrallë në krahasim me muajt e kaluar. Ndërkohë, në Kinë, në vendin nga e ka origjinën koronavirusi, ka pasur sërish frikë nga një shpërthim i dytë i pandemisë. Në Pekin janë identifikuar 10 raste në një treg shumice të cilët mendohet se janë infektuar nga 2 persona. Tregu është izoluar menjëherë në përpjekje për të mos krijuar vatra të tjera. Pas 50 ditësh COVID-19 rikthehet sërish në Kinë, autoritetet shëndetësore duket se po përballen me një shpërthim të dytë të virusit që ka mbërthyer botën në gjysmën e parë të vitit. Sipas mediave vendase, në orët e fundit kanë rezultuar pozitiv 45 persona, të cilët gjendeshin në një treg shumice të Pekinit. Të gjithë personat që ju nënshtruan analizave rezultuan asimptomatik, dyshohet se ata janë infektuar nga 2 persona, të cilët nuk dihet nga kanë marrë virusin, por që janë izoluar në karantinë. Autoritetet vendosen masa bllokuese në 11 lagje të Pekinit. Tregu Xian Fradi ndodhet në një lagje në jug-perëndim të kryeqytetit kinez dhe është mjaft i frekuentuar nga banorët të zonës, por edhe më gjerë. Aty janë aktivizuar masat e emergjencës në rast lufte dhe ushtria ka marrë në kontroll zbatimin e rregullave të ashpra të emergjencës. Rrugët hyrëse janë bllokuar dhe disa institucione publike, përfshirë edhe shkollat janë mbyllur. Fakte që kanë ngritur alarmin në popullat, pasi tashmë ekziston frika për një shpërthim të dytë të virusit të ri. Pas reagimit masiv të maturantëve për testin e provimit të gjuhës dhe letërsisë, Ministria e Arsimit ka njoftuar se do të rishikojë mënyrën e korrigjimit të provimit duke rishpërndar notat sipas pikëve të marra. Por maturantët kërkojnë që nga testi të hiqen pyetjet që janë jashtë programit mësimor. Ministria e Arsimit vendosi të ndryshojë mënyrën e vlerësimit të testit të gjuhës shqipe dhe letërsisë, test i cili solli pa kënaqësi tek maturantët, të cilët prej 3 ditësh vijojnë protestat. Po ashtu, koha për provimin e matematikës do të zgjatet me 30 minuta më shumë, duke shkuar në 2 orë e 30 minuta. Qendra e shërbimeve arsimore kanë gjykuar të rishihet edhe një herë mënyra e shpërndarjes së pikëve të maturantëve dhe notave të tyre, për të shmangur çdo shqetësim të maturantëve mbi notat, gjë që ka efekt të njëjtë të barabartë për të gjithë maturantët. Por kjo do të bëhet vetëm pasi të dalin rezultatet e pikëve të maturantëve nga qendra e shërbimeve arsimore. Pavarësisht kësaj tërheqjeje nga ana e ministrisë, maturantët vijuan protestën edhe këtë të diel dhe kërkuan të mos vlerësohen 6 pyetjet që nuk janë në programin mësimor. Për sa kohë është një fjalë në ajër, ne nuk e marrim parasysh. Të gjithë pyetjet që kanë patur probleme në metodikën e hartimit, formulimit anës konceptuale, të mos merren parasysh. Të na dëgjohet fjala, sepse jemi maturant që nesër pas nesër do dalim në jetë dhe na duhen notat e mira, ne nuk mund të hedhim poshtë 12 vite për një test. Nesër, maturantët kanë provimin e 3 të maturës shtetërore, atë të matematikës. Ata kanë vendosur se nuk do ta bojkotojnë testimin. Është e paqartë nëse do të vijojnë apo jo me protestat.
Ndërkohë në një video mesazh, ministri Shahini e ka konsideruar protestën e maturantëve të politizuar dhe keq informim debatin që po bëhet për arsimin dhe testin e gjuhës shqipe. Ky është një debat që do ndodh nga njerëz që njohin gjuhën shqipe, që kanë studiuar letërsinë, po e njohin edhe shkollën, e njohin edhe universitetin. Pra janë njerëz të fushës që dinë ta adresojnë këtë çështje në një mënyrë produktive që mund ta përkthejnë pastaj në politika arsimore. Me të vërtet nuk e di kush po proteston. Pra, me sa pash të premten para ministrisë kishte student që janë pjesë e strukturave të partive opozitare. Duhej të zjente nga turistët në këtë kohë, por për Durrësi nuk është problem vetëm koronavirusi dhe mungesa e vizitorëve. Qyteti më i madh turistik është në pritje të fadromave për të prishur ndërtesat e dëmtuara nga tërmeti për të nisur më pas rindërtimi. Qyteti bregdetar i Durrësit në një kohë që duhet të jetë në pritje të turistëve, është ende në pritje të rindërtimit të ndërtesave të shëmbura nga tërmeti 26 nëntorit. Pamja në shumë lagje të këtij qyteti të ofrohet e njëjtë si 6 muaj më parë. Madje dhe ankthi qytetarëve është shtuar për shkak se gjatë kësaj jave ka pasur disa lëkundje sismike, të cilat i kanë friksuar shumë. Disa pallate janë dënuar të shëmben. Deri tani Këshilli Bashkiak i Durrësit ka miratuar shëmbjen e 100 objekteve. Por ka shumë qytetar, edhe pse jemi në mesin e muajit qershor, ende nuk e din fatin e banesave të tyre, nëse do të riparohen apo do të shëmben. Sipas tyre, nuk ka asnjë afat zyrtar se kur mund të nis puna për ndërtimin e pallateve të dëmtuara. Gjithsesi ka edhe vetë pallati jon ka 6 muaj, ka dal i pabanueshëm, i riparueshëm. Edhe nuk kemi asnjë informacion fare. Unë banoj në fatin e sipër që dëmtimet janë shumë të vogla, por edhe janë dëmtimet poshtë. Deri për këtë muaj më duket se as bonus s'kan kaluar. Na ngel syt nga pallati, asnjë ndryshim s'ka 6 muaj. Ndërkohë që ka shumë banorë të tjerë që kanë paqartësi me aktet e kontrollit, sikur janë banorët e këtij pallati në lagjen 18, sepse në vlerësimin e parë pallati u ka dalë DS4, ndërsa në një vlerësim tjetër DS3. Me këto letra 1 DS3, 1 DS4, me njerëz që nuk vinë asnjëherë, as me pa, as me vërtetuesi që ka. Jemi familjarë, jemi 8-9 vete që jetojmë në kjo shtëpi. Në bashki kur keni shkuar çfarë u kanë thënë? Nuk pyet njëri fare. Kemi urdhër me e bë DS3, po kush e jep këtë urdhër? Kush vjen? Këtë duhet dimë edhe ne. Vin të masin me aparaturë çka ka shteti, edhe pak në trim pa frikë. Dëmtimet më të mëdha në këtë objekt, i cili është ndërtuar para viteve 90 me forca vullnetare, është në katet e para. Por normalisht, sipas banorëve, kjo prek sigurinë e të gjithë objektit. Tërmeti ndodhi kur unë isha shtazan, isha në muajin e 9 dhe kam përjetuar një stres dhe një ankth të papar. Në momentin që unë linda nuk mund të vija në këtë shtëpi. Mund të jetoj unë këtu lart me 2 fëmijë të vegjël, na kanë premtuar që do na japin bonusin në çdo rast. Ndërkohë që nuk kemi marrë, na kanë thënë që do na japin 5 milion lek. Unë me ato 5 milion nuk është se nuk mund t'i riparoj këto. I riparoj dhe i bëj më mirë se çishin. Por në rast se unë kam rrezik për katin e parë, si mund të jetoj unë në shtëpitë mia të savatuara dhe të rregulluara nga jashtë, ose të hikim, ose trim tu dhe të vdesim brenda. Një pjesë e banorëve në katet më sipër i kanë rregulluar vetë muret e dëmtuara, por i bëjnë apel shtetit që të shikojë me përparësi qëndrueshmërinë e objektit, pasi kanë frikë se një goditje tjetër mund të jetë fatale për ta dhe familjet e tyre. Ne kërkojmë që të rregullohet kati i parë. Se kati i parë është shumë gjendje të keqe. Një pjesë tu i ka bë vetë riparimet, se u bë kaq kohë. Edhe unë personalisht se nuk u rrita ashtu, me thonë drejtën. Rjepa. Po su po pallati, nga kati parë në rrim kot tu, jemi në ajër. Një episod dhune me viktim një afroamerikan ka ndezur revoltën në Atlanta të Shteteve të Bashkuara. Njerëzit kanë dalë në rrugë duke djegur dhe shkatëruar, ndërsa një video dhune ndaj një indigjeni është publikuar edhe në Kanada. Thellohet konflikti mes policisë amerikane dhe njerëzve me ngjyrë, pas George Floyd, i cili mbeti pa jetë pas dhunës së ushtruar nga policia. Një tjetër person me ngjyrë ka mbetur i vdekur pas një sulmi me armë në Atlanta. Bëhet fjalë për Richard Brooks. Momenti i ekzekutimit të tij është kapur nga kamerat e sigurisë në zonë, ku dëgohet krisja e armës drejt tij. Plagët e shkaktuara i morin jetën dhe menjëherë pas kësaj, shumë shtetas amerikanë janë rikthyer në rrugë, duke shkatëruar e djegur çdo gjë që i del përpara. E menjëhershme ka qenë dhe përgjigjja e shefit së policisë së Atlantës, Rika Shields, e cila ka dorëzuar dorëheqje në zyrën e guvernatorit së shtetit, Keisha Lance Bottoms. Një video skandal me bazë diskriminimi racor ka shpërthyer në Kanada. Dhuna e shkaktuar ndaj Alan Adam, pasi drejtonte automjetin me dokumenta të skaduara, ka trunditur opinionin botror.
Pas shkëmbimit verbal disa minutësh me oficerët e policisë, personi nisi të shfaqë rezistencë ndaj urdhrit të arrestimit. Kundërshtimet dhe tensionimi i situatës u përshkallëzuan shpejt, kur një prej oficerëve të policisë lokale u lëshua me vrull mbi trupin e amerikano-indianit, duke ushtruar edhe dhunë fizike. Konflikti racor ka dërguar në pranga mbi 100 persona në Londër. Dhuna dhe kaosi solli përplasje të forta mes demonstruesve dhe policisë, ku shumë persona morën plagë të lehta. Ka qenë ky dhe informacioni i fundit për këtë edicion Lajmesh. Bashkë mirupafshim.